çfarë do ndodhë në program? Covidi nuk i ndajemi do, kështu që prapë të Covidi do mbetemi, por ta kapim një çik në një tjetër këndvështrim për sa i përket festave të fund vitit. Si do i festojmë, a do i festojmë, në çfarë atmosfere, këto që ka ndodhur, çfarë pritet, çfarë nuk pritet. Dhe ne në studio është Brunilda Labovidi, psikologe. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes. Do të kemi edhe pas pak Marsida Simon, sociologe, në lidhje me Skype. Do të flasim tani dritat na u ndezën më herët se sa përgjithsisht në 10 orë, 6 ditë ndizej. Ndezën atëherë kur sipërimet. Tani më herët. Kjo u bë për shkak edhe për të rritur pak njerëzve shpresën, për t'i dhënë që të kuptojnë që nuk janë vetëm, tashmë mund të festojmë, po vetëm me rrethin e ngushtë familjar. Po sa i ndikon kjo nga ana psikologjike çdo njeriu? Patjetër. Nëse i kthehemi aspektit psikologjik se sa ndikon kjo, sigurisht është pozitiv. Do të thotë që edhe ne krejt papritur nuk e kishim parë Tiranën me kaq shumë ndriçim edhe para festave të nëntorit. Do të thotë që në një farë mënyrë mund të kemi ngelë dhe vetë të surprizuar. Nga ana tjetër, okay, që ka edhe pikpyetje të tjera, që të cilat mund të mbulojnë një pjesë, por ndërkohë mendohet që mund të jetë vetëm një fasadë e festave kjo, sepse kjo nuk është gjithmonë festa. Pjesa e zbukurimit, e ndriçimit, e gjithave, po ndoshta kjo mund të ketë datë efektin pozitiv, për t'i përpatjetër ashtu ka efektin pozitiv, absolutisht. Pjesa e pushimeve të verës, për shembull, por pos fakti që edhe koha, temperaturat, të udhëtimet e tjerë dhe ishim pak më të lirë në lëvizje pjesën e verës. Tani do jemi pak më të kufizuar, kam përshtypjen, për shkak edhe të dimrit, temperaturave të ulta, qarkullimit të gripit. Mendohet që do të ketë kufizime, mendohet, por gjithsesi kjo nuk është në dorën tonë. Megjithatë, kjo i kthen një pozitivitet ditës së festave, sigurisht bukurimet, por edhe fakti që shqiptarët mendojnë që ky do të jetë një vit i ri ndryshe. Dhe sa ndryshe do tjetë në fakt, cilat janë pritshmërit? I drejtojmë sociologës Marsida Simo, mirëmëngjes dhe mirë se vjen e dashur. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi të gjithë dhe faleminderit. Besoj e ke është parë dhe gjithandej pjesa e zbukurimit të Tiranës, dhe kam përshtime në çdo qytet tjetër duhet këtë njësur kjo atmosferë. Si, sa ndryshe do festojmë këtë vitë? Madje duke nisur kështu si edhe një perceptim personal, duke nisur që nga e shtuna ku rrugët po rregulloheshin dhe po vendoseshin drita, gjithashtu dhe pema në qendër të Tiranës, ky ishte një lloj mesazhi për të na thënë që të soni, gjërat të vazhdojnë, jeta po ashtu vazhdon, janë disa simbolika psikosociale këto shumë të rëndësishme për të na dhënë idenë që jemi në rregull. Ne do të vazhdojmë me këto zbukurime dhe jo vetëm si ide që vetëm fëmijët mund të gëzojnë dhe ta marrin si diçka që është preferuar, po themi gjithë festa dhe gjithë argëtimi, por edhe për ne të rriturit që gëzojmë së bashku me ta. Do jetë ndryshe sepse nuk është vetëm festimi ndryshe. Jeta jonë është ndryshe që nga mëngjesi, që nga momenti që ne përgatitemi për veten tonë, si nga aspekti fizik, në po të flas këtu për shëndetin edhe të gjitha të sportën që në pjesën ekonomike ne tashmë kemi zhvendosur tek vitaminat, tek përbërësit që na rrisin imunitetin. Dhe ky ndryshim nuk besoj se është mirënjohshëm dhe ne do ta ballafaqojmë këtë me pjesën e festimeve të vitit të ri. Por tani është ngjërsisht që mirë është që këtë vit ti festojmë festat Krishtlindjet dhe vitin e ri, ti festojmë brenda rrethit të ngushtë familjar. Po marrin parasysh që ka edhe gjyshër të cilët jetojnë veçmas nga fëmijët e tyre apo dhe nga niprit dhe mbesat. Po sa ndikon kjo tek ata? Qoftë tek fëmijët po edhe tek gjyshërit. Prandaj kur fola për një vit ndryshe, do thotë që nuk do ta shohim më se vitet e tjera. Kjo është absolute. Sigurisht fakti që është që ne nuk do të neglizhojmë edhe në këto ditë festash, të kujdesemi për veten dhe të përdorim gjitha masat mbrojtëse. Pavarësisht faktit që dëshira mund të jetë shumë e madhe për të festuar me familjarët, kjo është një gjë që mbetet tek dëshirat e vitit të ri, sepse u mendoj që do të ishte krejtësisht ishte pamundur që në një ambient familjar të qëndronin më shumë se 10 persona në një shtëpi. Ndërkohë në vitet e mëparshme ndoshta dikush mund ta ketë bërë këtë gjë dhe mund të ketë marrë kënaqësinë e vitit të ri. Megjithatë, unë mendoj se ky vit i ri nuk është se pritet si gjithë vitet e rinj të mëparshëm. Që duke nisur që nga fëmijët, ndoshta që nga të rriturit, të cilët kanë vështirësitë e tyre këto natë festash që do të vinë. Kuptojmë tu qartë se që ka probleme të tjera psikosociale, të cilat ndikojnë drejt për së drejtin në mos përjetimin e emocionit pozitiv për festat e vitit të ri. Pavarësisht se politika mund të krijojë midis të përshtatshme
po themi ose entuziaste, por gjithsesi vështirësia e shëndron edhe në aspektin ekonomik, për ballja konkretisht për faktin se si do të shtrohet nata e vitit të ri. A do të shtrohet nata e vitit të ri? A dikush do të festojë ose nuk do të festojë, sepse shumica e personave, disa prej personave mund të kenë humbur dhe familjarët e tyre dhe kanë të vështirë të gjë. Familjarët apo vendin e punës? Patjetër, patjetër. Shumica kanë humbur vendet e punës pas pandemisë. Ne mund na duket diçka që ta shohim me sy vetëm pozitiv, por dashë pa dashur nuk mundemi ta anashkalojmë këtë pjesën tjetër. Megjithatë, mesazhi është, ne do t'ja dalim, sigurisht, por që vështirësia shëndron brënda dhe nuk mund t'a anashkalojmë të gjë, edhe në aspektin psikologjik, edhe në ndikimin që ka drejt për së drejti tek individit. Marsida? Po, do them edhe diçka. Unë kam përshtypjen për të parë një tjetër panoramë, përveç familjeve të cilët kanë pasur vështirësi, dikush më shumë dhe më pak. Ne në vendin tonë po bëjmë një lloj kompromisi përballë këtij virusi, ku ne shikojmë parqet e mbushura fundjavë, madje në për parkun e liçenit të Tiranës ishte i tej mbushur, sikur të ishte një ditë vere normale, dhe madje kjo pasua me disa thirrje të vetë ministres dhe zëvendës kryeministrit që mos i bëni këto tubime për këto lloj grumbullimesh. Pra ka lloj, po themi, dy personalitete ose dy parashtrime përsa i përket kësaj situatës. Të njerëz të cilët do të vazhdojnë jetesën sikur nuk kjo e gjitha nuk ekziston, disa të tjerë që vojnë dhe kompromise, ku ne përmendëm gjyshe dhe gjyshër, ku ata janë ende aty të pa izoluar sepse duhet të jenë duke marrë fëmijët në përqerë dhe në përkopshtë, duke bërë dadu në momenti që duhet, sepse puna atje vazhdon akoma dhe me vështirësi më të mëdha përsa i përket të frikës mosheqjes nga puna apo dhe të sigurimeve tani të ardhurave, të cilat janë më të pakta sepse dhe kursimet janë më të shumta. Madje edhe nga një raport që kishte bërë vetë FMN-ja, Shqipëria dilte si populli më kursimtar, po themi, në të gjitha vendet e tjera të rajonit, përsa i përket depozitave të tyre në bankë, por gjithashtu të tyre kursimeve të cilat nuk i përdorin, po themi, për mirëqenje apo për shërbime të tjera, siç janë për shembull pushimet dimërore dhe ato verore. Dhe viti 2020 ka përshtypjen se kjo përqindje do të vijë akoma në rritje për këto kursime, kursime të cilat do të jenë të pakta, por si proces në dëshirë për të kursyer janë më të mëdha. Pra ka larmishmëri, themu, duhet ta shikojmë shoqërinë tonë si shumë dimensionale, jo vetëm për ata të cilët janë të izoluar, për ata të moshuar që po presin vetëm vitin e ri, sepse vërtet është një ditë simbolike, por është në kompleks ditë të cilat do të vinë më tej të pasuara nga frika më shumë se si çfarë do të ndodha, jemi të sigurt, a do të kemi mundësi të ushqehemi apo jo. Dhe kam përshtypjen nga ana tjetër dhe fëmijët nuk janë aq të vetëdijsuar. Ata po e marrin si një lloj loje këtë pjesën e pandemisë. Një virus i cili është një ushtar i keq që ne po e sulmojmë, por ama prindrit, duke qenë se nuk po ruajnë aq shumë dhe nuk kanë mundësi të ruajnë, ata e shikojnë si diçka normale. Dhe pjesa tjetër e gjithë kësaj akumulimi në fund është që vërtet çfarë po ndodh? Dhe ne jemi të pabesueshëm deri në momentin që i ndodh një familjarit ton, një personit ton të afërt, në mos po themi larg qoftë pjesës së familjes. Aty ne e marrim në dorë situatën, aty ne vëdësojmë dhe themi prisë që nga e vërtet ky virus që nga vërtet kaq i rrezikshëm ose deri diku për tu ballafaquar. Është e vështirë situata, por ashtu siç thatë psikologja, kam përshtypjen e duhet të marrim gjërat që dim. Kemi 1 2 3 4 5, a mundet dot të bëjmë këto gjëra, mundet dot të komunikojmë, mundet dot të marrim shërbimin psikologjik, a mundet ne të bëjmë atë kompromisin që vërtet po rrezikojmë gjyshen apo gjyshin ton. Po në fund të fundit, a mundet dot ne që ky përfitim të jetë më i madh sesa të bëmë rrezik jetën e tyre? Kjo është panorama deri diku me të gjitha ngjyrat. Tani, duke qenë se në këtë situatë vështirë dhe udhëtimet janë paksa të pamundura, po themi, besoj edhe njerëzit janë aq të përgjegjshëm dhe ndërgjegjësuar që në kohë të tilla nuk mund të udhëtohet. Për shëndetin tënd edhe të tjetrit ku mund të shkosh. Po dhuratat besoj të gjithë janë të lirshëm për të bërë dhurata, më aq sa mund të kenë mundësi. Tjetër, nëse mundem se jo. Patjetër. Nëse mundem se jo. Ndoshta për këtë unë çka edhe pak më parë, ndoshta edhe bëhem bezdisur duke thënë edhe duke perceptuar edhe mendimin e tjerëve, sigurisht që dhuratat bëhen, por fakti është se kush ka mundësi të bëjë dhuratat. Do të thotë, nuk flasim gjithmonë për dhuratat të cilat kanë kosto goxha të lartë. Dhurata është simbolike, ajo që ti jep, e të dhënit diçka dikujt edhe të të marrit. Po, ki parasysh edhe shpërndarje e dhuratave do të bëhet në një rreth shumë të ngushtë familjar, do të thotë se ti nuk ke mundësi që të bësh këto simbolike, dhurata simbolike për një rreth shumë të gjerë. Si do që tjetë, shpërndarja e tyre mund të... Fatmirësisht, ne tani duke që si jetu në epokën tani të virtualitetit, ne mund të bëjmë dhurata virtuale. Po shkëmbejnë shumë këtë fundit të pjesët e mesajëve me zë, me audio, ku montohen,
ku për shembull nëse do t'i bëjmë dikujt një surprizë ose një kujtim që unë të dua shumë, kjo nuk bëhet vetëm me fjalë, pra mund të bëhet përmes një video, të fotove që kemi bërë gjatë gjithë kohës për një periudhë të kohë të caktuar. Pra mund të kenë dhe këto lloj dhuratash ose dhurata me anë të gjërave së kartolinave të cilët mund t'i dhurojmë vetë, mund t'i fusim poshtë derës nëse nuk e kemi këtë lloj kontakti ose duke ruajtur gjitha masat. Mendja e njeriu është kaq e mundur që të përshtatet dhe është kaq pjellore në momentin që është më shumë i kufizuar. Ju i dini që revolucioni dhe liria është dashur vetëm për ato vende ku ka munguar liria. Në momentin që e gëzojmë, ne nuk mund të do të prodhojmë gjëra të tjera. Unë shikoj se diçka pozitive që ne do krijojmë gjëra të cilat nuk na ka shkuar mendem përpara dhe mos fjarojmë dhe këto pjesën e dhuratave ose të surprizave të cilat jo vetëm për pjesën e vitit të ri, por çfarë do lloj momenti, çfarë do lloj shkëndije që mund të kemi, le ta bëjmë atë. Ti i dhurojmë atë buzëqeshjen njerëzve tanë të dashur. Ne shpresojmë që ky do të jetë vetëm vit, në fakt 2020 ai përjetuar në një situatë të tillë dhe me këto kushte të tilla dhe le të marrim më të mirën në fund të fundit. Marsida, unë falenderoj shumë që ishe me ne në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Do të jemi sërish në tema të tjera diskutimi bashkë. Përshëndes. Patjetër. Urimtaj gjithashtu shumë faleminderit. Faleminderit për ftesën, kënaqësi për mua. Për çfarë do lloj teme tjetër që ne patjetër do ftojmë. Faleminderit.